Banorët e përmbydur të Shkodrës që pësuan dëmet të mëdha gjatë viteve 2010-2011 janë takuar me kryetarin e Këshillit të Qarkut Shkodër Greta Bardeli, duke i paraqitur kësaj të fundit një kërkesë për ta ndjekur çështjen e dëmshpërblimeve të padhëna në të gjitha instancat. Kërkojmë të na bëhet transparente lista vlerësimit real siç e bën në terren. Neve protestojmë tash një kohë për një drejtëligjshme. Jena drejtuar tek institucioni juaj që më na mbështet dhe deri në zgjidhjen e këtij problemi. Si përfaqësuese e Këshillit të Qarkut, ju e dini fort mirë që jam angazhuar dhe kam paraqitur përpara Këshillit Bashkiak, kam dalë me një rezolut e cila i ka identifikuar të gjithë pikat kryesore të kërkesave tona. Ajo rezolut ja është dërguar të gjithë institucioneve përkatëse. Ja është dërguar kryeministrisë. Pavarësisht se kërkesa e parë paraqitur në Këshillin Bashkiak të Shkodrës ka mbërritur deri te kryeministri, ende nuk ka një përgjigje. Nuk kena pas asnjë përgjigje zyrtare nga qeverisja qendrore. Qeverisja e cila ndryshe flet e ndryshe krejt ashtu bë. Heshtja dhe maskthimi i përgjigjes për një gjë serioze, ne na sikur na asnjë përmbytje dytë për këtë zonë. Dhe ka shumë vendime si çojnë drejt zgjidhjes të problemit. Heshtja në vend në ndyshime, në ka rrit në shpresën me jetu këtu ku vajetojmë, vetëm heshtja institucioneve. Dhe kur takova para pak ditësh ministrin, me la përshtypje, si të më thojnë, kena me dëmë shpërblivjosën dhe masa jeni ju. Kja si sharake dhe shumë ofenduese. Çështja e dëmë shpërblimeve kërkohet nga banorët e përmbydur që të ngrihet në parlament nga deputetet e Shkodrës. Së shpejti e mira do të kishte kënd që edhe me kryetarin e bashkisë, me gjetë një rrugë përbashkët, mi u drejtu prep edhe herë qeverisë mos më e lënë hiqte këtë pjesë. Pse mos më çu dikush nga parlamentar? Kjo janë 50.000 banorë. Do ta diskutojmë. 50.000 banorë. Edhe me deputetët dhe do të shikojmë se çfarë mundemi të bëjmë poli. Banorët e përmbydur të Shkodrës që nuk kanë marrë ende dëmshpërblime deklaruan se do të vijojnë pareshtur protestat e tyre në rast se qeveria nuk merr asnjë mas.